Dihet që kanë mbetur edhe disa dete deri tek mbajtja e referendumit për ndryshimin e kushtetutës këtu edhe në Kosovë. Si e vlersoni ju një gjë të tillë? Po, është e drejtë qytetarëve të Serbisë që të marrin pjesë në një referendum për ndryshimin e kushtetutës së tyre. Por në territorin e Kosovës, si në çdo shtet të huaj ku banojnë qytetarët serb, ata që kanë shtetësi serbe, me planin antisarit dhe me kushtetutën e Kosovës, serbe në Kosovë dhe qytetarëve të tjerë është mundësuar të mbajnë shtetësinë e Serbisë, të gjithë ata që duan të mbajnë shtetësinë e Serbisë, kështu që ky është një drejtë e tyre të realizojnë, por mënyra se si realizohet referendumi sigurisht e përcaktohet nga rregullat të cilat i përcakton shtetin i kuqir. Në këtë rast nëse do të bëhet fjalë për shtetasit serb që jetojnë në Gjermani, i përcakton qeveria gjermane, nëse bëhet për ato që jetojnë në Suedi, qeveria suedeze. Dhe në këtë rast në Kosovë rregullat e përcakton qeveria e Kosovës. Kështu që mendoj që është qëndrim i drejtë i kryeministit të Kosovës që referendumi po mendoj të mbahet përmes zyrës diplomatike serbe që është në Kosovë, sepse kjo është një mënyrë për ta përforcuar rolin e zyrës diplomatike në Kosovë. Edhe sigurisht edhe asaj të Kosovës në Serbi. Prandaj mendoj se është qëndrim mëse i drejtë dhe nuk besoj që Serbia në këtë rast mund të bëjë diçka në këtë drejtim për të realizuar referendumin kundër vullnetit të qeverisë së Kosovës. Gjatë ditës së sotme ka pasur edhe një reagim nga shefi diplomacisë evropiane Josep Borrell, i cili ka thënë se i cili ka kërkuar mbajtjen e referendumit edhe këtu në Kosovë. Ju si e vlerësoni çastin e Bojes Kashi këtë zhvillim? Po, sigurisht që në Borrell si ndërmjetësues përpiqet të mbajë gjithmonë të mbajë palët nën kontroll dhe të mbajë sa më afër pranë vetit. Ai ka kërkuar, tash është çështja e Albin Kurtit, nëse e pranon kërkesën e tij apo nuk e pranon këtë kërkesë, por sigurisht që çdo zyrtar tjetër në një pozicion të tillë çfarë është Borrell do ta kërkonte të njëjtën gjë. Ndruar, shumë faleminderit për kontuaj. Ju faleminderit dhe ju.